Evet. Yapın on. Ronaldo. Spar gol adıma. Tamam, onu valdirin ya da prosedürün aktif tüm beni video FIFA nandlet. Okay, prodiyem parası mı anlıyorsun soru video? Dersem yusun kredi ve bana like, mas pritonu bu like ya da pros vazdırın video. Yen aktif FIFA nandlet Juventus kundra Real Madrid dema. Taşti master Ronaldo da mi Juventusin normal çe bo me da mi Juventusin. Kështu që dhe mash presoj që ju pëlqen kjo video, edhe dersem yusun komente kredi lanë Në dy ekipet që dërëm i bojë që shtë meqa të thjesht, dhe sa del FIFA normal, në në bëjë që se për momentin e nga demo, edhe pro njerës dhe një dy ekipe për shamë dhe Real Madrid Barcelona së dërëm i bojëne, edhe pro shkojna me meqin, shpresoj që ju pëlqej, shpresoj që ju pëlqen, dhe jatë thëja. Okej, opa, për paka përshë, nejse, shkojna me meqin djema, shpe një gotit sa në luhen, Okej, vish pak nale, stop. Mi arrit pak zonin për arsye që keni parasysh që nuk peni sound, kështu që t'ja bëna 5 bile. Okej, mirë. Kështu që pro, janë isim lojës, tashti këtu hinë një shanë të vo, Real Madridi, Qërë Bejli, Qërë Modrici, Marcelo më ka pëllqy shumë. Ekipa përgjësirën e mirë shumë edhe Po tash të djema Juventusi e ka letarën matë mirën Butë për mënimin tem e ka Ronaldon Kështë që a e një gati fillon loja edhe shpresoj që e një gati me po Okej Opa, pa i rja ku mu shpesit Vesh pa Okej, opa Për pak djem Mundë si është më spërdo me bu like që që thash këtë video se Komi bu për këtë gjatë luna që shtu Për pak e e pa gollë djem Okej, unë jam Juventusi dhe me thonë ekipa me nxyrë borë teshave Edhe Real Madrid jam ekipa me nxyrë teshave të zeza i kanë Edhe, opa, gol! Kështë ka e? Nuk po di kështë ka e? Oke, ne, dy t'balla, kështë ka e? Oke, nuk e njo këtë aty me të usit, bro, dhe që në avë në njo. Oke, tashti topjot e Real Madridi. Për cilë të kjo modë, më thonë. I përshëndesin fansët e Real Madrid edhe fansët e gjithë sporti ekipit sportit pak Okej, edhe një gol nga Ronaldo, Ronaldo shënën gol Gol e por djema me Ronaldo e dyta në pak, nëse, para me Ronaldo O, djem, Ronaldo shkelqen, shkelqen, ha? Qërë djema, ihu Kor... Ha? Së në gjë gola, bro, offside e bon Fuck! Këtë në jabim, apet më Ronaldo, në ishë më stani Opa, e, faul, që shke vre... A të në gënë të vjuta, bëj Oke Ajde, Ronaldo! Os, vishë për Ronaldo, më nga e bëllë për Ronaldo Për pak, në shkabim, më shto këdjera Këdjera Oke Hajde, opa, ja mora topin Opa, krosim i djemë, për pak së njeva gollë Oke, është 21 minut edhe Gati shkoj, nejse, po, gati shkoj gjysa vashku veç Për pak Penal, jo, falsoni Shohës në e fa kartoni, bolo Oke, e kena marrë karton të verë në Ronaldo, në kështë që
Serbia. Oh. Well, that would be straightforward for any keeper. The effectiveness of a high press. Okay. Plenty of running room in the wide position. Whoop! And now impact. Shkon me cross. Ele. Oh, e preka ato op. Qysh penal marke në 100% jam. Loja bleme. Cristiano Ronaldo is. Nuk ka gol. Ne kom prek pa i këtë jam lënishin. I cilin e ka shu topin këtë nalë. Okay. Hoppa, e kena marrë topin mirë. Mirë, mirë u ka shkuar në. Uja, ku me jabë me Ronaldo nja. Për pak. Djem, stash me vonja, kësëm shumë fort. Qërë marrë men? Se një gol pa lidhe me jabë shqysh. Ronaldo në kebis një gol, a vëdhen. Hade? Okej. Edhe 5 minut ka lojë djem. Kloj, kështu se 5 minut ka shumë. Opa. Op. Se dhe falës për mërë kërë kërë. Djem, që shtarë s'ka me lojën kërëdhësh. Edhe... Nalë në shtu që a videon edhe ka zoni me cilën e kepi janë i më momentin. Edhe i gjeni ata duja nga të ekipës në sësh. Nësë spritën një fjalla. E jemi mas pori jemi në ekipës me cilën janë. Edhe të një dy ekipës që këni qemi voluj. Dytë forta. Okej, pra njerë zupri rundi i shurundi. Pjesa e pore lojë së kry. Tashti vazhdojnë alirësht në pjesën e dytë. Edhe pra rësëm meqë. Okej. Spobonja ndrima s'kur zëhesh. Qikë Ronaldo na i frishi pun gjem që dullë prej Real Madridit. Në bretë o gonë vish nese. Ote! Mo. Fuck! Okej, shkojna. Shkojna me co pasime këtu. Far posi, ej, visu në zona se pas më atë fort s'ka posa. Jashtë e ka shqit, okej. Okej, telefonin a boni. Pa iri ka ndo. Hadë shta, shërë djema, që shfarak sërë në ka buon. Hup! Hoppa! Djem, s'ka me shku pa jep një gol më Ronaldo, në marrë men. Op! Qysh bre? Djem, s'ka më njëri futbol, që luj futbolin që ashtë mirë, kështu që vishdesha mi jo një video për ju e me bo me FIFA 19. Fuck! Tash djem, s'ka del FIFA 19 që i kështu full, ko me lujt edhe me ganitin me këta kushtë të blenë. Kisvetën e nuk jem dilema me blenë ose me blenë. Qërë e vedjem, qërë e shtak, qërë Casemiro! Fuck! Far, voleje kësha jo t'i shisha e go. Qërë e gjem! Shëtë bre, për gollë njerë. Që si t'i ashtë për në më bëjë. Okej. E përmendi change-in me ndrullë e tartë në shtafën. Oh! Slash, valla. Qa, qërë gollë. Ah, bre.
Më kanë lojë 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 letarë të këzë atë janë. I këmë shti me vrapu shumë. Ronaldo, qërë, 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 kërë legenda, qërë, kuop. I dopë që bëjmë, i dopë. Parë në palu më në njëri për i me, mu më kjo është që më tuta. Kom qef me shkum penala. Kur s'ka qef? Okej. Sen hiç, sen hiç kjo, kjo s'ka bo kur zë hiç. Me kitë shëtë, lirësht, lirësht. Kërë ka as... Oh, fuck, fërtja u rrasa. E abe! Jep e gong! Ronaldo! Shfar gollë, djema! Shfar gollë, Ronaldo, në minutat fundit! Hihihu! Qërë e djemë far gollë ka jep? Kom jep. Qërë, opa! Far shuti! Shut në ekstremi fort! Ava, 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 far shuti djemë. Qërë më kanë qërë t'i pëzria, edhe një goldet, edhe një goldet për këtë sen. Oke. Oke, e këmë pasu mirë, qëtu? Mirë apet, gjithë shka, isko, oke, jo, isko ka dojtë këtu a. Uff, që ka kanë bëhe kipe, furt. Isko shumë për qënë gjema. Qërë më rëve të urzu? Qërë gjema. Gjithë që urzit një replay që asërë. Oke. Hop! O, s'ki ma bo faull, jo, jo, jo. Edhe një go, oh, faull. Qysh? So, fuck e. Gjem sërë dhe zyrë shte apesh që kanë bërë një. Nështë e kanë bërë së ma bërë mu penal hish. Po, nejse, se vërë mu penal hish. Unë i aja fejtë kumë fritë. Ej, u kryroja. Gjem, shpresoj që ka pëqy që kë video. Nësë ju ka pëqyë fanë të Dralit, po kojnë për momenti që da Ronaldo Piralit. Edhe në fakt, shumë e më mërzit se jo kojnë lehtarë shumë i mirë. Amo, nështë ta ka që i me posën provu karirën e tina edhe për Juventusin. Nëjse ka posë që i fu. Edhe pra njerës, s'kom që me zgodë ma shumë, më salë me bo like edhe pra shqie në video në rrëdhës. Tëm tëm! Tëm tëm!